Përshëndetje të dashur nxënës. Me qenë se kemi përfunduar një sit mësimore si vendbanimet, ekonomia dhe veprimtarit kryesore ekonomike, si dhe veprimtarin e parë, konkretisht bujqësin me degë dhe saj, për të përforcuar informacionet që keni marë gjatë këtyre njësive, unë kam përgatitur dy kuize për t'ju ndihmuar dhe përforcuar informacionet që tashmë i keni mësuar. Kuizi i parë përmban disa fjalë, jo kuptim plota, dhe aja që ka kërkohet nga ju, është që të gjeni për mes shkruajtjes se për kënd bëhet fjalë. Provoni të gjeni se çka formojnë për mes shkruajtjeve që mungojnë, dhe pasaj i komentojmë së bashku. Të dashur nxënës, unë po besoj që tashmë keni gjetur disa nga shkronjat që po mungojnë dhe keni formuluar fjalët. Unë do t'ju ndihmoj me nga një shkronjë për t'ju gjetur se për çka bëhet fjalë në këtë kuiz. Shkronja parë është e gjetur, është shkronja V, mungon shkronja e dytë që është E, dhe po besoj që tashmë e keni qelluar se për kënd bëhet fjalë. Pra bëhet fjalë për vendbanimet. Kujtoni se çka janë vendbanimet. Ose nacionin vendbanim. Pra, vendbanimet kemi thënë se konsiderohen njësi e veçantë territoriale, e cila është organizuar me numër të ndryshëm të objekteve të banimit dhe me emër të veçantë. Fjala e dytë që po gjendet, mungojnë dy shkronja dhe unë jemi sigur që ju vetë e keni qelluar, pra bëhet fjalë për fshatin. Pra fshati është përgjigja e dytë. Te kolona e tretë është një lloj i vendbanimit tjetër,
Dhe tashmë ju e keni qelluar besoj, pra bëhet fjalë për qyteti. Fshati, kena thënë, ose fshatrat, janë vendbanime në të cilat pjesa më e madhe e popullsisë mirët me aktivitetin e bujqësisë, ka numër më të vogël të popullsisë, është më pak i rregulluar se sa qyteti, kurse qyteti, kena thënë, ka numër më të madhe të popullsisë dhe qytetet kanë funksione më të shumta se sa fshatrat dhe dominojnë veprimtaritë ekonomike dytësore dhe tretësore. Te kolona e tretë bëhet fjalë për qytetin më të madh në botë me popullsi dhe ai është qyteti i Tokios, ndryshe kryeqytet i Japonisë, dikon me 37 milion banor. Te kolona tjetër, kemi një fjali më të gjatë, unë do t'ju ndihmoj me disa shkronja, po mungojnë vetëm dy shkronja dhe besoj që e keni gjetur vetëse, pra bëhet fjalë për megapoliset, e megapoliset kemi thënë se janë bashkim i qytetet, që ndryshin me qytetet dhe konurbacionet, një ndër megapoliset më të njohura, ka qenë megapolisi në SBA, megapolisi i Bovashit, Boston, Washington. Në kolonën tjetër, po mungojnë disa shkronja, bëhet fjalë për një veprimtari ekonomike, dhe besoj që e keni qelluar se për cilën veprimtari bëhet fjalë, pra bëhet fjalë për bujqësinë. Bujqësia, kena në thonë, është veprimtari parsore e ekonomisë, degë të saj i kemi përmend si lavërtarin, vreshtarin, pemtarin, perimtarin, blektorin e të tjera. Te kolona e para fundit, e kemi një lloj të bujqësis e cila është zhvilluar shumë toka punohet me mjete moderne, punohen si përfaqet e mëdha të tokave, dhe kjo bujqësi është pra bujqësia intenzive. Dhe në fund e kemi një degë të bujqësis e cila merret me rritjen dhe kultivimin e kafshëve shtëpiake. Besoj shumë që ju e keni qelluar se cila degë e bujqësis është ajo. Pra bëhet fjalë për blektorin. Pra, përmes këtyre fjalëve, gjetëm se për çka bëhet fjalë. Tani, kalojmë tek disa pyetje të tjera të cilat kam përgatitur me alternativa. Pyetja e parë që i drejtohet juve është, me cilën veprimtari ekonomike merret pjesa më e madhe e popullsisë në fshatra? Nën A, bujqësi, nën B, industri, nën C, ndërtimtari, apo merret me transport? Pra, pjesa më e madhe e popullsisë që jeton në fshatra, me cilën veprimtari merret? Pra, përgjigja e sakt është bujqësia. Cilat janë elementet kryesore të çdo shteti? Kur kemi mësu organizata ndërkombëtare, ekonomike, politike dhe ushtarake, atje kemi folur për shtetin në fillim, dhe kemi thënë se çdo shtet e përbëjnë disa elemente kryesore. Cila është nga këto përgjigje e sakt? Kufejt, territori, popullsia apo të gjitha? Pra, shtetin e përbëjnë kufejt, territori soj, popullsia dhe kryeqyteti. Pra, të gjitha këto që i përmendëm, janë elemente kryesore të çdo shteti. Qëllimi i soj është rujtja e paqës, kultivimi marrëdhënieve miqësore ndërmjet shteteve, zvoglimi i urisë dhe varfërisë, mbrojtja e mjedisit e tjerë. Për cilën organizatë ndërkombëtare bëhet fjalë? Kur kemi mësuar organizata ndërkombëtare, kemi përmend një organizatë e cila ka këto qëllime. Bëhet fjalë për BE-n, NATO-n apo OKB-n? Pra, bëhet fjalë për Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Si quhet bashkimi i disa qyteteve? Urbanizim, qytete zyrtare, konurbacione apo
qytetëza. Pra, quhet konurbacione apo megapolise. Cila organizatë ndërkombëtare ka këtë simbol? Nëse shihni këtë shenjë ose këtë simbol, atëherë ju duhet të dini se për cilën organizatë ndërkombëtare bëhet. Bëhet fjalë për BE-n, pra Bashkimin Evropian, OKB-n, OSBE-n, apo NATO-n. Pra ky simbol, ose ky shenjë, tregon se bëhet fjalë për NATO-n. Cili është qyteti me numrin më të madh të popullsisë në botë? Parisi, Londra, Pekini, Tokyo. Pra në paraqitur 4 qytete që kanë numër të madh të popullsisë në botë, po njëri prej këtyre ka numrin më të madh. Pra, bëhet fjalë për Tokion. Cilat kushte natyrore kushtojnë zhvillimin e ekonomisë? Kur kemi mësuar për zhvillimin ekonomik ose ekonominë, kemi përmendur disa kushte natyrore të cilat e kushtojnë zhvillimin ekonomisë një vendi. Juve ju kërkohet të dini 4 kushte natyrore ose 4 faktorë natyrorë. Një faktor është relievi. Faktor tjetër është uji, faktor tjetër është nxehtësia dhe faktor tjetër është drita. Pra këto janë kushtet natyrore që kushtojnë zhvillimin ekonomik. Zhvillimi i bujqësisë kushtezohet nga kur kemi mësuar për bujqësinë dhe veprimtaritë e saj, kemi thënë se për zhvillimin e bujqësisë ajo kushtohet nga kush. Pra, kushtohet nga kushtet natyrore dhe kushtet shoqërore ekonomike. Cila nga këto degë të ekonomisë nuk i takon veprimtarive parsore? Bujqësia, industria, pylltaria, peshkatarie. Prej 4 këtyre degëve, njëra nuk i takon veprimtarive parsore. Pra, industria nuk i takon veprimtarive primare. Forma e prapambetur e punimit dhe e shfrytëzimit të tokës, si përfaqet e vogla të punuar dhe rendimentet e olta kanë të bëjnë me bujqësinë intenzive apo bujqësinë ekstenzive. Kur kemi mësuar për llojet e bujqësisë, kemi bërë dallimin e këtyre dy llojeve dhe cila formë ka të bëjë me mënyrën e punimit të tokës dhe shfrytëzimit të saj, kryesisht si përfaqet e vogla, punimi i saj me mjete primitive dhe rendimentet e olta. Pra kemi të bëjmë me bujqësin ekstenzive. Cila degë e bujqësis merret me punimin ose lavrimin e tokav? Lavrtaria, pra është degë e bujqësis e cila merret me punimin e tokav. Cila degë e bujqësis merret me kultivimin e kafshëve shtëpijake? Pra është dega e blektorisë. Si ndahen vendbanimet? Kur kemi mësuar për vendbanimet, definicionin vendbanime, e kemi bërë edhe ndarjen. Kemi thënë ndarja bëhet në format të ndryshme, por ndarja kryesore është në 2 ose nganjëherë edhe në 3. Pra vendbanimet ndahen në qytete dhe fshatra, por kemi raste kur hasme edhe vendbanime të përziera. Cilat vendbanime kanë funksione si administrative, politike apo edhe shërbyse? Pra, disa vendbanime e kanë një funksion, kurse disa vendbanime kanë funksionet e tjera, për shembull administrative, politike, shërbyse, etj. Tjera. Pra, bëhet fjalë për qytetet. Dhe pyetja tjetër që ju pashtrot juve është se cili është dallimi mes fshatit dhe qytetit. Në vendet e Evropës, kryesisht vendet e zhvilluara, është problem me dallu fshatin prej qytetit, por zakonisht ne kemi përcaktuar një kriter ku bëhet dallimi mes fshatit dhe qytetit. Pra kemi thënë se fshatrat janë vendbanime me më pak banor, në të cilën pjesa më e madhe e popullsisë merret me bujqësi, fshatrat janë më pak të rregulluara se qytetet, kurse qytetet kanë më shumë banor dhe dominojnë kryesisht funksionet jo bujqësore dhe janë më të rregulluara. Të dashur nxënës, kaq ishte për këtë përmbledhje të njësive mësimore të mësuar më herët. Unë po shpresoj shumë
që këto dy kuize ju kanë ndihmuar juve që të plotësoheni edhe më shumë me informacione rreth njësive që kemi mësuar. Deri tek njësia e radhës, mbeteni të përshëndetur. Miropafshim.